Qarkullimin u duhet ta bëjnë me shpejtësinë më të vogël. Kjo për shkak të gropave të thella e të shumta që janë në rrugën Shqiponia në Gjakov. Banorët e lagjes tregojnë vështirësitë në qarkullim, veçanërisht me vetura. Kush si bje masë saj pune, po vim, sot vim nesër, s'ka kur gjo. Ves, për vetur ma vështirë s'ka, shumë vështirë. Për asfaltimin e rrugës u premtua disa her nga komuna, por si pas banorve, intervenim nuk u bë as me zhavar. Kanë premtu që dhe t'ja ushtrojmë, vitin e kalum, po që jo, edhe si jetë pëjtëm shpat kur gjo. Ta shtërdimen, pa një dute dite e pyte një komunë, së Allah e tha, ta fasijet, ta shqipë, dhe pa që ta bëllon, ta shmo, mo shtëvu. Këllë me konë se në më qënë dyqysh për një dytë ura zalë, me dymem, sa me kalu që dimen atë. Për këtë drejtori infrastrukturës në Gjakov, Riza Morina, thot se për këtë rrugë nuk është ndarë buxhet. Rruga Shqiponia nuk është kontraktuar për buxhetin e këtij viti. Gradualisht është duke punuar për nga 2 apo 3 segmente të rrugëve çdo vit për shkak edhe të kufizimit në buxhet. Rruga Shqiponia është rreth 500 metra e gjatë me shumë shtëpi banimi. Ky emision përkrahet nga projekti Demos, i cili implementohet nga Helvetas dhe mbështetet nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë dhe qeveria Zvicrës, Suedisë dhe Norvegjisë.